Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Beniada Nishani, modele e sukseshme në Itali, I mori përkrajer dhe simpati të madhe të publikut me pjesëmarrjen e saj në shtëpinë më të madhe në Shqipëri. Ajo komentohet shpesh për natyrën e saj pa komplekse dhe këtë e ka vërtetuar edhe së fundmi. Në një bisedë me Arbrin, ajo zbuloi punën e saj të parë në Itali, ku punonte në një dyqan me mamën e saj kur bënin pastrim. Puna e parë ka qenë kur kam qenë 16 vjeçë. Kam punuar me një grua që shiste mish, bënte dhe gjëra për të ngrënë. Punoja atje me mamin, mami ka punuar shumë vite aty, unë një vit, pastronim dyqanin, ato makinerit e mishit. Pastaj kam punuar dhe shitse akullore në plazh dhe si kamarire, tha Beniada. Shembull ky që puna nuk është turp.